njeriu ka lënë përfaza të ndryshme të jetës, gjatë jetës së tij. Njeriu gjatë jetës së tij ka lënë përfaza të ndryshme. Këto kemi për qëllim faza psikologjike, faza të cilat kanë të bëjnë me ndjenjet e njerëzit, me emocionet e njerëzit, me imanin e njerëzit. S'po flasim nga ana fiziologjike, nga ana biologjike të tjera. S'po flasim, pse njerëz bebe bëhet, fëmijë bëhet burrë, bëhet këndeje. Po flasim nga ana emocionale, nga ana psikologjike njerëzit, nga ana ndjenjave të brendshme. Njeriu ka lënë për faza të ndryshme. Qoftë në raport me Allahun e madhëruar. Qoftë në raport me të tjerët. Dhe këte nëse nalet dhe mendon se cili për ne shumë lehtë të kuptan. Për shambull, a kemi një ty gjithë imanin, a kemi një imanin gjithë herë të njëjtë? Jo. Pa jo, nga një herë në dalin letë, nga një herë ku flasëm për Allahun, apo na flet dikush për Allahun, apo ndalim edhe meditojmë një krijesa të Allahut. Aq fort prej kemi, sa që na duket se çdo pore e lëkurës tonë, çdo qeliz, sikur se po e ndjen madhështinë e Zotit, sikur se lëkura po rënqethet, zemra ti kanë shtu tiktaket të sajna, sikur se nuk ka vend zemrën tonë dhe vetëm për Allahut. Po sa zgjatë kjo? Nuk zgjatë shumë. Nuk zgjatë. Kur të kapë dënjaja, veç kër e shëhë vetën koko për mu. Edhe më nëshme më të rjekë, më pëndu më rajstë të këfarë. Më këthi prapë. Për atë njëra prej urtësive, veç njëra prej urtësive, shumë të rëndësishme, shumë të më dha, shumë të dobishme. Pse namazi është në 5 kohë, intervalet të ndryshme është kjo. E që dikush mund të kuptoj, apo mund të merë se kurse është ranë për muslimanin 5 kohë namaz, po të më sekqyrë se nga rkes që është ranë, për këqyri përfitimet të sajnë. Pra, njeriu mund të habitet, mund të gjatë një intervalli vjen kohë namaz. Dhe i pacarë ka më falë, dhe pas taj kur fillë me marrë abdese, me bo njetë, me hi namaz, në ruku, në sejtë, lëzu Koranë, të rëntarë në sejtë, këndelët, këndelët. Jepë selam, kapët mas dënjas, prap habitet, prap këtheje. Pra më kështë njën. Në Ramazan, një të gjithë muslimant, i ndjen vjetën më hafër Allahot. Sësa jashtë Ramazanit. Dhe kështu më rratë, në raport me Zotin, po në raport me njës, në raport me prind, raport me bashkët. Nga një herë prindrit, jenë gjithë shka për ty. Dhe thusë më imajgjënë jetën për ta. Nuk mund të jetëj për ta. Nga një herë, vetë veti, instiktivisht për e folti, për e thamë, duken si të kanë bërë barë. Dhe se ka arë koha më shku, të nuk e thohë, për e ndjenë. Ska ndodhe, lidhe ju të në raport me prindë, a zbe, me qifti bashkëtorë, me bura për me grohë. Nga njërë do këtë me e mira në këtë dynja, apo me e mirë i burë në këtë dynja. Herë herë thohë, zëtë, po ku e pata ta kësë ratë këtë shkretëme. Po që farë gjenahi bona, unë zëtë që ma qite zëtë, që ma qite mu këte. Grohë për burë. Kalla, dhe kështu me ratë. Edhe në raport me të tjerë, njëri ju ndryshan, për mës me bëtë tem, se kjo është tem në vete. Oshtë mirë kër muslimane ka zemrën e butë dhe prejket për aset të ndryshme. Oshtë mirë. Oshtë mirë sepse bënë doa për ta, sepse të dhime njerëzit, sepse i mëshjeron njerëzit, sepse kujtohë që është misilë të mira njerëzve, që është më ljarguat këqijat njerëzve. Kjo është pëshenjë të imanit. I më shërë njerëzit. E na jena në këtë dënja me i më shërë njerëzit, me i ndihmu njerëzve, nuk jem është për veti. Pra ta njeri ju me i mirë, khejru nësë, enfa hum lin nësë.
njëri më i mirë është ai cilë është më i mirë, më i dobishmi për të tjerë. Irhamu men fil ardhi, irhamu kum men fil sema. Ai më shiron ata që janë tokë, më shiron ai që është në qiell. Allahu fi auni li abdi, ma dama li abdu fi auni akhi. Allahu është në ndihmën e robit të tij, përderisa robi është në ndihmën e vllahut të vet. Dhe shohim hadithe të tjera që tregojnë se dëshmëria e njerëzve, ofrimet tek të tjerë, përpjekja për një ndihmë të tjerëve dhe dëshmëria që ndjen të ndaj të tjerëve, do të lutet që më përtjet pse s'mundesh më shumë. Këto janë vlerat më dha, shumë ka sevap të madhe Zot. Pra çin ka mirë, çin ka mirë. Tamam, por ato vetmia që ndjen të veten tonë kjo mund të jetë dy drejtimshë. Dy kohore, se ta quaj. Pozitive dhe negative. Pozitive është kur njeriu vetmohet, mediton, kujtohet, ose thot, e çfarë po përfiton si po rrimë njerëz. Në kafe të sënd, kafe nesër, kafe mos nesër, kafe të hanën, kafe të tajtë, kafe të martë, më bashdo ditë mbrëmje, ça që të ndritë. Po tregom diçka që përfitohen në çeni muaj 6, muaj 10, çdo mbrëmje ose 5-6 ditë në javë, në 70-80 vikind, gjithmonë në kafe me shok, në kafe, dhe një, dhe në dhe, qka që të ndritë? Kur që humbje kohë është në katë, a ndaj vetë mohësh, thuja, porri në shpe, porri me gru, porri me të mi, me familje, nëse s'kam gru atë mi porri vetë, po ledzaj, po meditaj, po shkruj. Por, nëse njeri ju vetë mohët vetë, se edhe nuk dimë shfrytëzoj kohën dhe nuk ka ndonjë arsye, kjo mund të jetë negative.